Mirëmbrëma dhe përshëndetjet më të përzemërta. Ju, qendrestareve dhe qendrestarve, misionarëve dhe misionarëve të vërtet, të kauzës së drejtë të çdo shqiptari, të interesit kombëtar të çdo shqiptari, të shpresës dhe të ardhmes së Shqipërisë. Një përshëndetje të përzemërt oratorëve të kësaj tribune lirie, të cilët nga të katër anët e vendit dhe kudo që janë shqiptarët, shprehin këtu mendimet e urta, të vërtetat e mëdha dhe ndriçojnë me to mendjen dhe zemrat e shqiptarëve. Të dashur miq, regjimi në të cilin Edi Rama ka përqendruar duart e vetë të gjitha pushtetet, në të cilin Edi Rama kontrollon çdo qeliz të narkoshtetit, është forma më e shëmtuar e diktaturës, është diktaturë e bandave që nuk njef asnjë ligj, asnjë rregull. Në këtë kontekst, në këtë kuadër, ka vetëm një rrugë për përmbysjen e tij, ka vetëm një rrugë për krijim në qeverisë teknike, rikthim në zgjedhje të lira, fitor në opozitës, dhe kjo rrugë është beteja jonë pa kthim, gjerë në fitore. Kjo rrugë kërkon nga ne të bashkohemi më shumë se kur. Kjo rrugë kërkon nga çdo demokratë dhe demokrat të ngrihet mbi çdo ndjenjë personale, mbi çdo hatërmbetje, mbi çdo padrejtësi që është bërë atij që ai mendon, dhe të bashkohemi në kontributin ton të përbashkët, në betejën ton të përbashkët, të bashkohemi për dashurinë që ne kemi për këtë vend, të bashkohemi për nderimin dhe respektin që ne kemi për lirinë e njëri tjetrit, për dignitetin e njëri tjetrit, të bashkohemi për interesin kombëtar, për shpëtimin e Shqipërisë. Në këtë kuadër, thirrja ime e zemrës është për të gjithë demokratët dhe demokratët të bëjnë çdo përpjekje për rikthimin në shtëpinë tonë të përbashkët të secilit demokrat e demokrat që për një arsye apo për një tjetër, për një opinion apo për një tjetër, nuk u bashkuam me ne gjerë sot.
demokrat e demokrat, duhet të rikujtoj se motoja jonë e bashkimit në diversitet është motoja më e fuqishme e modernizimit të Partisë Demokratike. Është motoja e shndrimit të kësaj partie në një parti të vërtet, të vlerave më të çmuara të lirisë. Miqtë e mi, ju i kujtoj këtu ju dhe çdo shqiptari, se midis të tjerash, njëri nga përkufizimet më të drejta të lirisë është se liria ime përfundon aty ku fillon liria tjetrit. Në këtë kontekst, ftoj çdo demokrat e demokrat të bashkohet me ne në diversitet, sepse ato mendime, ato opinione, ato probleme që dhe mund të ndaj nga njëri tjetri, janë mikroskopike krahasuar me çështjet e mëdha që na bashkojnë, krahasuar me dashurinë për Shqipërinë që na bashkon, krahasuar me mbrojtjen e interesit kombëtar që na bashkon, krahasuar me misionin ton historik të përmbysjes së diktaturës shëmtuar të bazuar në krimin, drogën dhe vjedhjen e shqiptarëve, krahasuar me misionin ton historik për rikthim në votës lirë shqiptarëve, për rikthim në rotacionit politik, për ndryshim në Shqipërisë dhe shqiptarve, për fitore në Partisë Demokratike. Pra, është detyrën tuaj, demokratë dhe demokratë, të shtrini dorën, të trokisni tek çdo demokrat edhe demokrat, pavarësisht se sa pak janë ata që kanë, që ende hezitojnë të bashkohen me ne, të vinë midis nesh, si të babart midis babartve, si bashkëluftar në një betejë epike, në një betejë që kërkon guximin ton, në një betejë që është betejë e jetës sonë, betejë e misionit ton, betejë e shpëtimit Shqipërisë, e rikthimit demokracisë në Shqipëri. Të dashur miq, ky bashkim jo vetëm me demokratët dhe demokratët, por me socialistët të zhgënjur, me qytetarët pa parti dhe me gjithë shqiptarët që janë të lënduar gjë në shpirt për zbrazjen makabre të këtij vendi,
që janë të zymt, të trishtuar për drejtimin që ka Shqipëria e udhëhequr nga Edi Rama, që janë të keqardhur dhe përjetojnë me dhimbshuri sundimin e egër të mafjes mbi shqiptarët. Të bashkohemi se të bashkuar fuqisë son asgjë në botë nuk e reziston. Të bashkohemi në emër të fëmijëve, të rejave dhe të rive shqiptar, që si qytetar të këti vendi kanë të drejtën e Zotit, kanë detyrimin të ndrojnë dhe të ndërtojnë ëndrrën e tyre më të bukur në Shqipëri. Dhe jo të largohen, jo të marrin rrugë të dheut. Të bashkohemi për detyrimin që kemi ndaj çdo shqiptari që është i trembur, i trysnur, i friksur, për ta çliruar atë nga frika me guximin ton, për shkelmuar frikën e terrorin e këtij regjimi, për të çliruar Shqipërinë prej tij. Të bashkohemi në emër të familjes shqiptare, e cila është vlera themelore e përjetshme e këtij kombi, familje që sot përjeton një agresion ideologjik, politik të papar në historinë asnjë pushtim. Në qofë se ne nuk luftojmë për familjen shqiptare, në qofë se ne nuk luftojmë për vlerat e saj, ne nuk meritojmë të quhemi më shqiptar, sepse është ajo që ka sjell në shkeku i mijëvjeçar identitetin kombëtar të shqiptarëve në totoje. Sepse ata që me projekte makabre parashikonin zhdukjen tonë, kishin përcaktuar si objektiv kryesor shkatrimin e nënës shqiptare, shkatrimin e familjes shqiptare. Ja pse ne duhem të bashkohem me çdo shqiptar që i thot prindit prind, nënës nën, babajt baba, kundër këti agresioni primitiv
që kërkon ti numeratoj ata si kur të mos ishin qenje njërzore, që kërkon nënën fisnike shqiptare ta shtroj në një ferm tregu të mafjes më të rrezikshme të Shqipërisë. Ne ftojmë çdo shqiptare dhe shqiptar, çdo pensionist dhe pensionist të bashkohet me ne. Pensioni tyre është poshtrim për ta. Pensioni tyre është nënçmim për ta. Të bashkohen me ne, që ne të mund të shnyjm, të mund të shnyjm detyrimet e mëdha që shqiptarët kanë ndaj asaj gjenerate që u shkri dhe sot numëron qindarkat për kafshat në gojës, numëron qindarkat për ilaçet për shtetin e tij. Sot qanë me lot të ftohta mjerimi, sepse qeveritarët vjedhin në një vit 120% shumën totalet pensioneve të tyre. Të bashkohemi për dyfishim në rrogave dhe pensioneve në Shqipëri. Shqipëria me të mirat e saj duhet të gëzoj çdo shqiptar. Të mirat e Shqipërisë duhet të shtrohen në të mira për çdo qytetar të këtij vendi dhe jo në parajs për klanet kriminale të Edi Rams, trafikantët dhe bandat e drogës, ministrat familjarët e tij të pangopur. Ndaj dhe let jetë pra miq motoja e bashkimit ton për kauzën ton të drejt, motoja e ndryshimit, e qeverisë teknike, e zgjedhjeve të lira, e fitores ton, fitore, fitore, fitore.